Eja dhe ti dhe përjeton shopping të vërtet maratonik. Nga data 13 deri 16 korik, shopping deri në mesnat në Palma Mall. Shumë zbritje, oferta dhe surpriza nga brendet më të njohura. Zbavitje me Mickey Mouse, Minnie, Spider-Man, Ariel, Princeshën Elsa si dhe Rapunzel. Shfaqje baleti, akrobacionet të ndryshme, teatro kukullash, përjetoni magji të vërtet nga magjistar profesionisti dhe shumë momente gazmore. Oferta dhe zbritjet vlen gjatë tërë ditëve, ndërsa programi zbavitës fillon nga ora 21. Eja, bëj shopping dhe zbavitu. Shihemi në Palma Mall.